atëherë po fillojmë, nëse jeni të gatshëm, pas kemi edhe përfaqësues të media, të nderuar anëtarë të komitetit, të nderuar pjesëmarrës, sot për të vlerësuar edhe për të diskutuar situatën epidemiologjike, kanë ftuar edhe policinë e Kosovës, asociacionin e komunave të Kosovës, inspektoratet lokale dhe qendrore po ashtu, dhe përfaqësues e kujdesit të parësor, dhe gjithë së bashku, ashtu si që jemi angazhuar gjatë gjithë kësaj kohë në luftimin dhe parandalimin e përhapjes e infekcionit me COVID-19. Jemi sot këtu për të diskutuar për situatën epidemiologjike me COVID-19 në Kosovë, e cila këtë javë të regon se ka rritje të rasteve, dikon për 26.8%, me trend të rritjes prej 3-4-3 në javën nga 17 shkurti 2021 dhe me 23 shkurti 2021. Dhe më thonë, mesatare e javore, sigurisht profesor Ramadani dhe të lërëve e laboroj me tutje me shumë, është me 4-3-5 për të gjithdo ditë. Sot në vlerësim të masave, sigurisht që apelojmë të qytetarët e Republikës e Kosovës, institucionet dhe organizatat publike dhe private, për respektim dhe ndërmarrjen e të gjitha masave të nevojshme për parandalimin, menaxhimin dhe kontrollin e infeksionit COVID-19. Ky detyrim ligjor rrjedh nga dispozitat e ligjit për parandalimin dhe luftimin e pandemisë COVID-19 dhe vendimet me fuqi mbi masat dhe obligimet e të gjitha institucioneve për zbatimin e masave të përgjithshme edhe ato specifike për mbrojtjen nga pandemia COVID-19. Në situatën e të cilën ndodhemi, është domosdoshme që në mënyrë strikte të respektohen nga të gjithë. Ajo që është proklamuar dhe është obligim ligjor, distanca fizike, përdorimi i maskave, dezinfektimi dhe aerosja lokale, duke pamundësuar përhapjen eventuale të infeksionit dhe shmangjen e përhapjes në hapësirat e mbyllura. Lejoni të falenderoj personelin shëndetësor, ekspertët tanë, Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, tërë pjesëmarrësit në sistemin shëndetësor të Republikës së Kosovës të të tri niveleve, shtetet mike, po ashtu, organizatat globale shëndetësore dhe rajonale, donatorët vendorë e ndërkombëtar, pa të cilët do të kishin vështirë menaxhimin me situatën pandemike, ambasadat dhe tërë personelin angazhuar në zbatim të ligjit brenda dhe jashtë institucioneve të Republikës së Kosovës. Të nderuar anëtarë të komitetit, ne do të vazhdojmë betejën deri në fitoren përfundimtare. Sepse këtë e kemi dëshmuar gjatë gjithë kësaj kohë, do të qëndrojmë me sukses edhe kur vendet tjera, qofshin ato të rajonit apo vendet me sistemet më të avancuara shëndetësore, duket që ndonjëherë janë dorëzuar para pandemisë. E kemi theksuar dhe prapë përsërisim. Humbja për neve nuk është opsion. Shpëtimi sa më shumë jetëve përballë me situatën pandemike do të jetë e përbashkët dhe nuk do të dalemi asnjëherë. Ajo që është rrugë kundër suksesit aktualisht është parandalimi. Parandalimi deri më tani pati sukses. Duhet të vazhdojmë me disiplinën. Ka furnizime të caktuara të cilat në këtë fazë të vitit duhet të intensifikohen dhe për këtë arsye po angazhohemi edhe me shërbimin spitalor klinik kryesor të Kosovës që mos mungoj. Ajo që është më e rëndësishme është që të gjithë së bashku, policia e Kosovës, inspektoratet qendrore dhe lokale, mediat, përfaqësuesi institucioneve tjera, ta bëjmë punën si pas legislacionit në fuqi dhe detyrimeve ligjore dhe kushtetuese që i kemi si bartës institucional. Duhet të vazhdojmë me këtë disiplinë deri në pritjen e vaksinës e cila do të ndihmoj në eliminimin e pandemisë COVID-19. Ata që kanë pasur për detyrë të na furnizojnë me vaksina, shkurtin e bartën në mars. Andaj më e rëndësishme aktualisht se vaksina është parandalimi për hapjes së virusit. Duhet të respektojmë rregullat COVID, të respektojmë veten, familjen dhe qytetarët e Republikës së Kosovës. Jemi të vetëdijshëm se gjithashtu edhe për presionin e qytetarëve të vendit tonë, po u bëhet për vaksinim edhe nga shtetet tjera, sidomos qytetarëve serb. Por ne kemi bërë të qartë
dhe kemi theksu dhe ka qenë dhe mbetet zotimi jone. Nuk do të marim vaksina nga shteti Serbis, por as nga Rusia. Pavarësisht presionet që bën qoftë ndaj Kosovës, apo dhe vendeve të rajonet si që janë Macedonia, Mali, Zi, Republika Serbska, Bosnia e të tjerë. Kjo natyrisht na bën që të avancojmë në sigurimin e vaksinës, por të kemi parasysh edhe së shtetet e rajonet të cilat gjithashtu janë pjesë e aplikimeve edhe blerë që në numër të konsiderushëm të vaksinave tashme i kemi siguruar përmes mekanizmit COVAX. Të dua të falenderoj ekipin Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, Ministrisë së Shëndetësisë, OBSH-s, UNICEF-it, por mbi të gjitha pjesëtarët edhe të kabinetit tim dhe qeverisë së Republikës së Kosovës. Kosova do të merr vetëm vaksinat e miratura për përdorim nga EMA, FDA dhe OBSH. Ky është definicioni përfundimtar i hyjni sipas rekomandimeve të ekspertëve. Andaj, me qëllim të mirëmbajtjes së masave në fuqi, këto ditë ka filluar edhe fushata bashkë kundër COVID-19, e cila zyrtarisht lansohet nesër. Dr. Paiki do të na shpjegojë dhe do t'ju ftojë edhe që të jeni pjesë e aktiviteteve të nesërme. Qytetarë të nderuar, media anëtar të komitetit, duhet vazhdojmë me respektimin e masave anti-COVID. Sot do të marrim edhe rekomandimet edhe inputet nga ana dhe vlerësimet e juaja, dhe kështu do të ecim së bashku si institucionet e Republikës së Kosovës pa ndonjë shkputje nga zinxhiri institucional, pavarësisht situatave, agjendave politike, por edhe aktiviteteve institucionale dhe kushtetuese që i ka Republika e Kosovës. Faleminderit shumë. Fjalën e kaloj te profesor Nasser Ramadani, që të na jap vlerësimin dhe pasqyrën reale të gjendjes epidemiologjike në Republikën e Kosovës. I falënderit zoti ministër, të nderuar anëtar të komitetit, të nderuar media, më lejoni që shkurtimisht ta paraqes së pari situatën epidemiologjike me COVID-19 në Kosovë, e cila i javët e fundit tregon rritje të rasteve për 26.8% me trendin e vazhdimit të rritjes, duke filluar prej javë 17 shkurtit me mesatare 343 raste, edhe ka shkuar në deri më 23 shkurt deri më 469 raste mesatare javore. Si pas projekcionit të institutit kombëtar, është projektuar që të ketë prej 431 dhe 512 raste në këtë periud, dhe mesatarja rasteve të vdekjeve të raportuar nga institutit shpitalet e rajonale dhe SSKUK-ja, ka një rritje për 23.6%, dhe si pas projekcionit pritet të mbetet në 5.57, gjithësisht 6 raste në mesatare, që paraqet një rritje prej 26.9%. Duke krahasuar javën e 5 dhe 6 prej një shkurt dhe dhe më 14 shkurt, ne kemi regjistruar 4.019 raste pozitive me një morbiditet ose smundshmëri prej 225 në 100.000 banor dhe 12.41 pozitivitet, kurse javën e 7 dhe 8 praktikisht kemi regjistruar një smundshmëri prej 290 raste në 100.000 banor dhe me një pozitivitet prej 13.42%. Dhe në bazë të kësaj, del se kemi një rritje të pozitivitetit për 7.5% dhe rritje të rasteve të vdekjeve në mesatare për 33%. Po gjithashtu në këtë periudhë duhet të theksojmë se kemi pasur edhe rritje të testimeve për 21%. Java 9 ka filluar me rritje edhe më tepër të rasteve, dytë e para mesatare është 528, dje dini se ka qenë shënuar 568 raste pozitive. Duke pasur vetë parasysh këtë vlerësim dinamik dhe kohën reale të situatës epidemiologjike me COVID, pra paraqet dje ka paraqitur numrin më të madh të rasteve me një tendencë të rritjes ditëve në fillim dhe prej tyre 233 raste pozitive vetëm në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Numri rasteve pozitive dhe vdekjeve nga COVID vazhdon të jetë i lartë dhe brengosës si pasojë drejt për drejtë neglizhimit të masave. Pas situatës epidemiologjike stabile në kontroll të plotë gjatë muajit janar me një plato të rrafsht me morbiditet prej 221 raste në 100.000 banorë dhe 245 raste, në muajin shkurt kemi shkuar me një smundshmëri prej 251 dhe 260 në 100.000 banorë, që paraqet një rritje të smundshmërisë për 8.8%. Duke pasur parasysh këtë rrezik dhe të panjohurat për shpërndarjen e shpejtë të COVID-19, ne duhet patjetër të vazhdojmë masat me një intensitet të shtuar praktikisht të ndërprerjes së aktiviteteve, të përkufizimit të tubimeve, të zbatimit rigoros të masave të kontrollit, që paraqet praktikisht një ndërgjegjësim edhe më të madh të individëve
të institucioneve, qofshin ato publike dhe private, qofshin të agjencioneve, qofshin të atyre shkollore, fetare, degve të ekonomisë, të gastronomisë, të transport publik dhe taksive. Pra, të gjitha këto do të bëjnë të mundur që ne së bashku, sepse në mënyrë të veçuar ne nuk mund të ulim këtë plato e cila është e lartë për neve dhe brengosse, për shkak se kjo mund të na çojë deri në kolabimin e shërbimeve shëndetësore, gjithsesi rritjen e mëtejme të numrit të rasteve të vdekjes. Pra duhet të vazhdojnë të ndalesa për takime superspërndarse në tubimin publik dhe gjitha tubimet e natyra të ndryshme dhe të kemi shumë kujdes praktikisht se të kemi të vetëdijshëm se baza e sukses të zhvatimi rigoroz i rekomandimeve të institutit kombëtar nga gjithë qytetarët, nga institucionet, nga shkollat, nga degët e ekonomisë, sistemi shëndetësor për të parandaluar përfitime gjendjes së mututjeshme. Pra nëse kemi situatën epidemiologjike të rënduar, ne prapë do të bëjmë rekomandime të nivelit përkatës dhe proporcional me situatën epidemiologjike. Duke pas parasysh vendimin e shfaqjes në rastin e të reja me variantin e ri të virusit, Instituti Kombëtar tashmë Ministrinë e Shëndetësisë ka bërë përgatitjet që shumë shpejt po presim vetëm ardhin në çdo moment të reagensve për testimin real time PCR të gjitha varianteve me aparaturën standarde të cilën ne kemi. Por ndërkohë me Institutin Robert Koch që janë bërë para përgatitjet që të bëjmë të mundur diagnostikimin e sekvencionimit të gjenomit me aparaturën e re përkatëse e cila faktikisht është një ndër analizat e rralla edhe në përshtetet evropiane. Andaj ne rekomandojmë edhe njëherë që të qëndrohet në shtëpi, të dilet vetëm për nevoja domosdoshme, të ketë ndalim rigoroz takime me njerëz që nuk jetojnë bashkësi për qëllime specifike, të ketë ndalim rigoroz të tubimeve sipas vendimeve të qeverisë. Ne kemi thënë këto në mënyrë të pandërprerjes, ka nganjëherë dhe mosmarrveshje në media, në rrjetet sociale sidomos, se ne po heshtim. Asnjëherë nuk kemi heshtur dhe nuk do të heshtim, ato rekomandime që kemi dhënë do t'i mbrojmë me ngulm, me një qëllim të vetëm që të ulim lakorën epidemiologjike dhe të shpëtohen jetë njerëzish. Pra Instituti Kombëtar vlerëson se këto masa mund të ndërprejnë rritjen e numrit të rasteve, të parandalojnë bingartjes në hospitalizime dhe parandalojnë rritjen e numrit të vdekjeve. Unë edhe njëherë ju apeloj të gjithëve që të mbahen maskat kudo, të mbahet distanca dhe të mbahet higjiena personale. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, Nasser, doktor Balbon. Faleminderit ministrin, nderuar ministër, të nderuar anëtar të komitetit, të nderuar edhe media, të nderuar shtetar të vendit. Situata nga aspekti klinik i pacientëve të prekur nga COVID-19 në spitalet e përgjithshme dhe klinikat e QPUK-s paraqitet e menaxhueshme me një tendencë megjithatë në rritje të numrit të rasteve të cilët kanë kërkuar spitalizim gjatë kohës së fundit. Krahasuar me 2 muaj para trak janar dhe shkurt, kur kishim mesatarisht rreth 500 pacientë të shtrirë nëpër spitalet tona, nga mesi javës së kaluar ne vrem një tendencë në rritje të rasteve që kërkojnë spitalizim dhe dje dhe sot kemi 573 pacientë të shtrirë nëpër klinikat tona, e që paraqesin një rritje prej 15% të rasteve të spitalizuara krahasuar me mesatarin prej 500 që kishim gjatë muajve të kaluar. Ne si shqyrtë kemi ndërmarr masat të cilat i kemi parapar me planin e menaxhimit të pandemisë COVID në aspekti klinik, duke përmirësuar sistemin e furnizimit me oksigjen, duke riorganizuar stafin, personelin shëndetësor, se dhe duke krijuar hapësira gjithsesi duke destinuar klinika dhe shtrete të ri për pacientët e vdekur nga COVID. Megjithatë, ne duhet të jemi korrekt dhe të gjitha dimë që çdo rritje numrit të rasteve të reja të infektura që do të pasohet me rritje të numrit të pacientëve që kërkojnë spitalizim, do të kërkoj që të rriten shtretrit dhe këta shtretër ne nuk i kemi shtesë, por duhet i marim nga shtretrit të cilët janë të destinuar për smundjet e tjera. Prandaj në të njëjtën kohë do të detyrohemi që të trajtojmë pacientët me COVID dhe të cenojmë shërbimet e tjera. Për të mos ndodhur kjo, ne duhet të vazhdojmë me ngull të kërkojmë zbatimin e masave nga ana qytetarëve, të kërkojmë ngull mbikëqyrjen e mekanizmave të zbatimit të këtyre masave, si dhe të tërheqim vëmendjen që edhe me tutje jemi në kohën e pandemisë dhe virusi nuk ka kaluar ende. Se përket personelit shëndetësor, me ndarjen e specializimeve dhe të fundit dhe punësimit të specialistëve të rinj, kemi zbutur sa do pak të nevojë. Megjithatë si shërbim spitalor klinik universitar, qëndrojmë jashtëzakonisht
të mangët përsa i përket stafit të mesëm infermieror dhe kemi nevoja imediate për rritjen e numrit të stafit infermieror në mënyrë që të mund të ofrojmë shërbime më cilësore për pacientët e prekur nga COVID. Edhe një çështje që do doja ta ngjesja këtu sepse kemi edhe asociacionin e komunave dhe përfaqësues në kolegjumet të drejtorëve të shëndetësisë në nivel të Kosovës, duhet të rriten edhe mekanizmat mbikëqyrës për shkallën e referimit të pacientëve në klinikat të QK-s. Edhe më tutje klinika emergjente dhe klinikat COVID ngarkohen me numër jashtëzakonisht të madh të pacientëve në vend që të marrin shërbime ambulantore. Pra do të bëja thirrje, siç kemi bërë thirrje vazhdimisht, do të inkurajoja ato komuna që veç gjatë kohës së kaluar kanë mbikëqyrë rastet ambulantore të vazhdojnë të fuqizojnë sistemet e shërbimit ambulantor për pacientët e prekur nga COVID, sepse me këtë mënyrë do të lehtësojmë më shumë punën e specialistëve në përklinika dhe në të njëjtën kohë do të parandalojnë komplikimet në kohën e durë të pacientëve të prekur nga COVID dhe do të sigurohet një trajtim në adekuat. Ju falënderoj. Falënderoj shumë. Zakonisht në takimet e komitetit raporton edhe AVUP-u, mos aktivitetet e inspektoratit sanitar, përpos raportimit të rregullt, që më marr edhe pas shfyrjen reale të aktiviteteve mbikëqyrëse. Sot me neve është edhe majori Arnesha Ivazi, edhe Denis Tahiri dhe Sazanin nga Sacioni Komuna. Më lërni theksoj që ne kemi qenë bashkërish në një farë trupe të që e kështu koordinusë dhe të aktiviteteve të mbikëqyrjes e zbatimit të masave, bashkërish edhe me inspektoratin policor të Kosovës, gjithë të tjertë. Efektet gjithmonë kanë dalë në panë si përfaqe, kuve të fundet për hirë të transparencës kemi pasë vetëm aktivitete zyrtare çdo kush në punët dhe detyrat e cilat i kanë pas për të menaxhuar, por sot do të përcjellë mesazhe. Jam edhe në prag të disa festave që janë të marsit, i kam thyrë me këtë arsye që të komunikojmë sot jo në aspektin virtual, por edhe me sugjerimet e tyre dhe të ngrisim edhe nivelin e përgjithsisë të mbikëqyrjes së masave. Kështu që bëj ftesë të gjithë atyre që sot nuk janë me neve, që ta ndajnë mirë kuptimin, e ndëgjua tash pasemi për mes medjave edhe për gjendjen qoftë epidemiologjike edhe qoftë ato spitalore, dhe duhet jemi edhe koshien të ndaj situatës. Nëse nuk ka respektim të masave, atë rekomandimet që dalin nga Instituti Kombëtar për parandalimin e për hapjes së virusit do të jenë obligim joni ligjor edhe i marrjes së masave të reja, por mbi të gjitha edhe mbikëqyrjes dhe zbatimit të tyre. Nëse vazhdon disiplina dhe rujtja e kësaj ta quaj kushtimisht qetësie të lehtë pandemike, me këto rritje të raste të vogla pa pasoja fatale, atëherë ne mund të ecim së bashku, përndryshe duhet të rikthehemi në masat të cilat shpeshherë nuk kanë qenë të dëshueshme për ne, por kanë qenë obligative për parandalimin e përhapjes së virusit. Edhe kjo tema që ka qenë arsyeshmëria e aktiviteteve publike gjatë dhe para fushatës zgjedhore, tash sipas raportit zyrtar edhe të përcjelljes së situatës duket e ekzagjeruar, jemi në një fazë tjetër në afatin edhe kohor. Nuk ka arsye askush, as institucionet publike, as private, as përfaqësues politik, por as qytetarët, askush të arsytohet dhe të mshefet nga mosdisciplina që ka qenë gjatë fushatës zgjedhore. Tash jemi në një fazë të tjetër, fatmirësisht ka kaluar dhe duket se kemi kaluar me pasoja të leta, dhe tash jemi në një fazë të tjetër dhe unë i bëj thirrje, por mbi të gjitha shprehim edhe vendosmërinë tonë se nuk dërzohemi përballë asnjë arsye që mund dikush ta apostrofoj apo ta ndërdjell me mosdisciplinën, qoftë edhe me efektivitetin e mbikëqyrjes së masave nga institucionet e të gjitha nivele tona. Mbi të gjitha nga mos papërgjegjësia edhe të parcëve të aktiviteteve politike nga gjitha subjektet politike, qofshin ato parlamentare tash apo qofshin jo parlamentare, të cilat kanë qenë gjatë fushatës së zgjedhore. Unë Naser edhe fjalën përkaloj me majorin të gjithë të tjerë Sazanin dhe kushdo që mundet sot me kontribuar në këtë takim. Faleminderit ministër, të nderuar antarët e komitetit, të nderuar media, edhe Agjencia e Fshimit dhe Veterinës përmes inspektoratit sanitar, edhe gjatë kësaj jave ka zbatuar mosat e monitorimit të gjendjes anti-Covid dhe përmes kontrolleve inspektuese
generalizuar në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, edhe në bashkëpunim të mirë me policinë e Kosovës dhe nivelin lokal të inspektorateve. Në veçanti, me policinë e Kosovës është niveli shumë i shqetësueshëm. Aty këtu mund të ketë ndonjë ngjecje të inspektoratëve në nivel lokal, mirë po kërkoj që të rritet bashkëpunimi me inspektoratët e nivel lokal, këtu në këtë farë, masë është të sazoni. Qëllimi i inspektimeve është komplet parandalimi i grumbullimeve në objektet publike, gastronomi, institucione arsimore, qendrat tregtare, qendrat spitalore, qendrat terapeutike dhe institucione tjera publike dhe private. Dhe sheshe dhe grumbullim, ku mundësohet levizja e grumbullimit qytetarëve. Raportet nga koordinatorët janë në baza ditore dhe javore. Inspektorati punon në dy ndryme, ndrymin e parë dhe të dytë, ndërsa koordinatorët asistojnë dhe mbështesin edhe ndrymin e parë dhe të dytin deri nga ora 8 deri në ora 23:24. Dhe raportet përcjellen çdo javë në baza ditore dhe baza javore dhe në fund çdo të premte kemi takim me koordinatorët e zyrës regjionale. Gjithherë është potencuar që është kërkuar mosa të rritet dhe përmes inspektorateve të veprimit. Gjatë kësaj jave, vetëm javën e fundit, kisha marrë disa shifra që mosat që i ka marrë inspektorati janë 2296 raste të inspektimeve, 72 raste të shqiptimeve të gjobave të persona fizik, 28 raste të shqiptimit të gjobave persona juridik, 86 raste të vendimeve për izolim, 206 raste vendimeve për dalje nga izolimi, 5 raste të mbylljeve të subjekteve, 1382 raste të monitorimit. Në fund, volumi i punës vazhdon dhe edhe më tutje, shpresojmë që të rritet edhe më tepër niveli i kontrollave dhe bashkëpunimi veçanërisht me policinë për shkak se kemi nevojë më tepër. Okej, në fund diçka tjetër, faleminderit. Faleminderit shumë, Nata, Major Nonce. Të nderuar ministër, të nderuar anëtarë të komitetit, të nderuara media. Policia Kosovës ka vazhduar, domthonë sikur prej fillimit të pandemisë në respektimin e vendimeve të qeverisë së Republikës Kosovës, duke aktuar dhe planin për anti-Covid, ne jemi duke kryer me përpikri punën tonë në cila është bukur e vështirë në këtë situatë dhe ne prej fillimit të pandemisë deri sot kemi shqiptuar 142.608 parashikje dhe kemi tërhequr 33.485 vrejtje qytetarëve. Kemi arrestuar 4 persona dhe kemi shqiptuar 22 flet parashikje të për gjykatë, të cilat nuk kanë qenë dronja në mandatin e gjykatës. Po ashtu ne prej fillimit pandemisë deri sot kemi pasur 1529 polic të infektuar me COVID-19 edhe kemi pasur në izolim në gjithsej 3449 persona. Policia e Kosovës është duke punuar shumë ngushtë me inspektoratin dhe po ashtu ne do të vazhdojmë me vëtutis që t'japim kontributin tonë në parandalimin e rasteve me COVID-19. Policitë Kosovës ne mbulojnë 24-7 ditë një avë, dhe më thonë gjithë punën në teren, po ashtu raportimet bëhen në baza ditore, pasaj në baza javore dhe mujore, por këtë qytetarët e Republikës Kosovës që të respektojnë gjitha rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe vendimet e qeverisë së Republikës Kosovës, që të mos shohin policinë e Kosovës si një mekanizëm dënues, por të shohin policinë e Kosovës si një trup që jep kontributin e vet në parandalimin e smundjes së COVID-19. Sepse ne kemi shqiptuar mbi 33.000 vrejtje qytetarëve dhe po ashtu ne kemi bërë në baza ditore çdo ditë
biseda me shtetar dhe ju kemi tërhequr urejtjen që të respektojnë rekomandimet e studit kontorshëm dhe i publik. Ajo që është më rëndësi teksuet, konsideroj që problemet më të mëdha që i kemi me lokalet të natës, të cilat edhe gjobiten në baza ditore, por unë mendoj që tash etuti është mirë që shikohet opcioni që lokalet të cilat nuk respektojnë vendimet e qeverisë dhe rekomandimet e institutit kombëtar shëndet publik të mbyllen për kohë më afat gjatë. Ne kemi shumë lokale që mbrana 7 ditë vjen dënuar 5 herë, 6 herë dhe mendoj që është koha e fundit sepse kjo po ndikon bukur shumë edhe në imazhin e policisë Kosovës, duke shkuar, duke tërhequr vetë, duke i gjobitur dhe prap duke vazhduar avaz me vetë. Prandaj pasi ligji e lejon mbylljen afat gjatë të gjitha atyre institucioneve të cilat shkelin në vazhdimsi vendimet e qeverisë për Republikën e Kosovës, ligjin anti-Covid dhe rekomandimet e institutit kombëtar shëndet publik, mendoj që opsioni vetëm është mbyllja pa gjatë atyre vendimeve, atyre lokaleve. Ne do të vazhdojmë edhe më tutje që të jemi, domethënë, në krah të gjithë institucioneve që janë në për parandalimin, marrjen e masave për parandalimin e sëmundjes së COVID-19. Faleminderit shumë. Faleminderit ministër. Neve si Asociacioni Komunave të Kosovës jemi në kontakte të ditë përditshme me kryetarët e komunave, me drejtorët komunal të shëndetësisë, të inspekcionit, të arsimit, të zhvillimit ekonomik lokal. Dhe mund të theksoj që gjitha komunat, shtabet komunale emergjente i kanë aktive, kanë takime të shpeshta për të vlerësuar situatën COVID në komunat përkatëse. Dhe në kontaktet cilat i kemi pasur me kryetarët komunave, si dhe me drejtorët komunal, theksohet që në nivelin lokal situata me COVID është e menaxhueshme, dhe kryetarët e komunave dhe komunat si të tilla kërkojnë që të vazhdohet me masat aktuale dhe mos ketë ndryshim të masave. Keni pasur përkrajen e gjithë kryetarëve të komunave në takime cilat i kemi pasur edhe online dhe kategorizimi i komunave në bazë të ngjyrave është treguar dhe është vlerësuar nga kryetarët e komunave si suksesshëm dhe kryetarët kërkojnë që të vazhdohet me të njëjtin kategorizim. Neve shpresojmë që me ngritjen e vedijes edhe më të madhe ndër institucionale po edhe qytetare, sidomos me fushatën cilën kemi filluar së bashku që të ngrisim vedijen sa i përket rrethanave me COVID dhe sidomos me një koordinim edhe më të mirëfillt dhe më serioz me nivelin qendror, sidomos me Agjencinë e Veterinës dhe Ushqimit dhe me Policinë e Kosovës, besojmë që neglizhenca e cila është reflektuar në mos zbatimin e masave do të ndryshojë. Kolizumet tona përkatëse si e shëndetësisë e arsimit bëjmë vlerësime pothuajse mujore sa i përket veprimeve në nivelin lokal. Në atë që tha drejtori Valbon, neve mund të theksojmë që të gjitha qendrat komunale COVID janë duke bërë punën mrekullueshëm dhe vetëm rastet e rënda delegohen në qendrën univizitare, kurse rastet e lehta i rekomandohet vetë izolimi apo trajtohen në qendrat e mjekësisë familjare. Në këtë aspekt unë mendoj se bashkëpunimi ka ekzistuar, kemi pas kontakte pothuajse edhe javore me doktor Valbonin, por situata po shihet se ka një rritje të lehtë sa i përket të numrit të infektuarve. Te aspekti i arsimit, më duhet të theksoj se të gjithë drejtorët komunal janë duke e bërë një punë të jashtëzakonshme, duke i pajisur shkollat të cilat janë nën menaxhimin e komunave me pajisje anti-Covid, për këtë arsye si rezultat shihet që përqindja e numrit të infektuarve, të mësimdhënësve dhe nxënësve në numrin total të përqindjes të infektuarve është jashtëzakonisht i vogël. Kjo do të thonë ky sukses mund t'i atribuohet edhe komunave përkatësisht drejtorisë komunale, drejtorive komunale të arsimit. Gjithashtu edhe drejtorët komunal të shëndetësisë janë në kontakte javore përmes takimeve online të kolegjumeve dhe janë duke i shkëmbyer eksperiencat e saj përket menaxhimit sa më të mirë të COVID-19. Kemi një bashkëpunim shumë të sinqertë me policinë e Kosovës dhe besojmë se përmes trupit koordinues të inspektoriatit të nivelit lokal, qendror dhe policisë të Kosovës, situata do të menaxhohet edhe më mirë. Ju faleminderit, me mua është edhe
kryesusi kolegjumit të inspektoriatit dhe kryesusi kolegjumit të shëndetësisë, të cilët në rast se kanë diçka për të shtuar vetëm urdhënin. Po. Faleminderit Sazan, edhe ashtu një prej masave është aktivizimi që të mund mbajtja në aktivitet të shtabeve të emergjente, koordinimi me kryetarët e komuna u ka qenë prej fillimit dhe do mos dëshmëri që të vazhdohet një komunikim i tillë. Marrja dhe inputë edhe sugjerime dhe kërkesa nga ana e tyre, qoftë në dhënien e shërbimeve, por edhe të menaxhimit të situatës pandemike. Ajo që është evident është që kryeqyteti i Republikës së Kosovës është më i rënduar, gjithmonë edhe për shkak të numrit të banorëve, por më harrojmë edhe të aktiviteteve të zgjeruara të testimeve që kanë ndodhur nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga komuna, si dhe që tjetë duhet të jemi vigilant në pjesën ku ka grumbullime të mëdha, që të jenë edhe sot pjesë e këtyre rekomandimeve. Urna Sazani ka qenë edhe koordinatori inspektorëve lokal për tërë territorin e Republikës së Kosovës. Faleminderit ministër, të nderuar pranishëm, ministrive që përmendi fushatën si një prej shkaktarëve kryesor të rritjes së numrave, mirë po kisha dashur me shtjellu pak më shumë këtë pikë, për shkak se pasojat e saj, shkaktarin po e dim, por pasojat e saj ende nuk po i shohim. Shpërndarja e virusit është edhe zinxhirore, një pas një, edhe piramidale, ku nga një infektojnë shumë të tjerë, e prej atyre të tjerëve pas ca ditë infektojnë shumë të tjerë e kështu me radhë. Kështu që menoj që dëmi i shkaktuar nga ajo fushat e turpshme, po e përsëris e turpshme, nga bashkë se cili subjekt politik, ende nuk është duke u pa. Përveç dëmit empirik, nëse mund të ashtu jashtu në numra, që mendoj që do të rriten në vazhdimësis me gjenez në fushat, është edhe dëmi në humbjen e legitimitetit që na është bërë neve si inspektorate dhe policisë Kosovës për me vepru në teren. Në këtë rast, po flasë në emër gjitha komunave, nuk po flasë vesh për Prishtinën, për shkak se sa për Prishtinë prapë ecim me ballin lartë, për shkak se i kemi dënu bashkë se cilin subjekt për bashkë se cilin tubim që e kam bajt. Kështu që tashmë nuk kemi të bëjmë me parandalim më, por me menaxhim të rastër. E ky menaxhim për më keq, te kjo situatë për më keq kemi janë nga vetë ata që i kanë nxjerrë ligjet dhe i kanë nxjerrë vendime që për mua është hipokrizi. Dëmi tjetër i fushatës është në përkëmbja e punës një vjeqare të policëve dhe inspektorëve që është bërë cëpë më cëpë Kosovës. Unë falenderoj jashtëzakonisht shumë drejtorinë regionale të policisë në Prishtinë, për shkak se na kanë ndihmu tepër shumë gjatë asaj fushate, edhe në identifikim të rasteve, edhe në sjellje të provave, edhe në shqiptim të gjobave. Duhet ta kemi parasysh që as inspektorët, as policë nuk janë robot që vezën të ndalën me sigurisë, por duhet t'i motivojnë punën e tyre dhe të respektojnë punën e tyre. Ajo që ka ndodhur javën të fundit në Kosovë është komplet e kundërta. Për më keq, kisha dashur me ngritë si shqetësim në emër gjitha komunave që besoj që ministri e përcjell edhe tek kryeministrin në detyrë, është edhe largimi i inspektorëve edhe të nivelit qendror edhe atyre lokal nga papëja emergjente. Dhe tash imagjinoni në vend se inspektorët që janë në vazhdimësi në teren të motivohen për punë të më të tjeshme, para tyre në papëja emergjente janë zjatë fiksit dhe mësim dhënësi. Respekt për se cilin profesion, mirë për kur jemi tek pandemia, sa e kanë ndryshu punën e inspektorëve, angazhimi dhe sa janë dëmtu edhe fizikisht edhe kanë u këtë afer në përshak punësve që e kanë pas, nuk ju afrohen as për apërsisht, as jetë fiksit, as mësim dhënësi. Faleminderit. Faleminderit ministër, përshëndetje për gjithë anëtarët, përshëndetje për mediat. Kujdesi parësor shëndetësor që nga këndimi pandemisë ka zbatuar në përpikmëri të gjitha rekomandimet dhe dalja nga nivelli qendror, normalisht me një bashkëpunim të ngushtë edhe me institutin edhe Ministrinë e Shëndetësisë, po flasë si Asociacioni Komunave të Kosovës, si kryesu si kolegjumit. Drejtori, zotë Ibrahimi, i përmendi shumicën e gjërave që kisha për të thënë edhe unë, do të ndalëm vetëm në pak çështje.
që nga gushti kujdesit parsor shëndetësore dhe takimin e fundit të cilin ka marrë pjesë e kam potencu që ka filluar që të ofroj shërbimet parenterale për të gjithë qytetarët që janë në COVID-19. Vetëm në Prishtinë në bazë ditore trajtohen prej 200 deri në 300 qytetarë, të cilët marrin infuzione dhe terapi të shënuar nga mjek familjar, infektolog, pulmolog dhe specialist të lëmine të tjera. Dhe një gjë e tillë ndodh në të gjitha komunat e Republikës së Kosovës pa përjashtim. Gjithashtu në të gjitha komunat e Kosovës tani më janë të furnizuara me teste rapide antigjenike, që i përmendi profesor Ramadani, që është rritur numri i testimeve, të njëjta të referohen dhe raportohen në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Vetëm në Prishtinë rreth 200 deri në 250 raste brenda ditës realizohen teste rapide antigjenike, ku përqindja e rezultateve pozitive të këto raste është nga 20 deri në 30%. Kujdesi parësor shëndetësor do të vazhdoj të zbatoj rekomandimet si që ka vazhduar dhe ritane dhe do të vazhdoj bashkëpunimin edhe me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik edhe me Ministrinë e Shëndetësisë. Me një gjë nuk pajtohen që kujdesi parësor shëndetësor është duke referuar shumë në kujdesin tretësor. Ta keni parasysh që krye qyteti nuk ka spitale në qytet të s'ka fare kujdes dytësor, dhe është normale që duhet jetë një numër më i madh i rasteve që kërkojnë konsulta specialistike të në lamine infektologjisë dhe pulmologjisë për arsyen se nuk ekzistojnë në kujdesin parësor. Në ulumtimin e fundit i cili është kryer vitin 2020, shkolla e referimeve në kujdesin tretësor është në 15%, dhe që është e lejuar si pas konceptit mjekësisë familjare deri në 20%. Dhe shkolla e referimit në specifikisht në qendrën emergjente është më pak se 1%. Këto janë ulumtimet të cilat janë realizuar në 6 mujorin e parë të vitit 2020. Ju faleminderit. Faleminderit, doktor Bujar. Po e shihni që aktiviteti i zgjeruar i përbashkët, pavarësisht edhe kërkesave dhe sfidave, ka një pikë të adresimit. Monitorimi i situatës pandemike, mbi këshyrja, ne bëjmë vlerësimin, ndërmarrim aktivitetet vetëruse dhe kështu bashkë ja dalim. Urna, doktor Vasil Demjani. Përshëndetje, ministër, përshëndetje për të gjithë. Ndoshta vetëm të jetë një numër të sakt, vetëm për janar, shkurt në klinikën emergjente kanë kërkuar mbi 20.000 raste. Kjo është një ngarkesë dhe referimin 1% të rasteve nga shërbimet emergjente në nivel vendit nuk ekziston. Unë kam të dhënat e sakta, kam incizimet e sakta edhe kemi kamerat të cilat sjellin jo vetëm Prishtina, por gjitha qendrat e mjekësisë urgjente në nivel vendit. 20.000 raste për një periudhë, do të thonë 60 ditë, që në ditë të zakonshme ne kemi pas 4.000 raste në brenda muaj. Kjo të rëgën dhe më tonë një problematikë shumë të madhe, për shkak se ekziston një koordinim në mes të këtyre qendrave, po problemi që ndrën rastet të cilat të mba në nivel vendit, në një disin parsor, që ndrojnë një kohë të gjatë, ditën e 7, 8, 9, në ditën e 10, të këne i cili në gjendje të rëndë shëndetësore. Ato të cilat janë me kompromitim të shenjave jetësore, i shalu të dërgoni me një, jam i gatshëm, është do rast të pranojnë në klinikën e emergjente. Po që ka ndodhë? Gjitha shërbimet në nivel vendit, me COVID, në vend që ti dërgoj në klinika gjetëse, i bin emergjensë. Arsyeja di pse i bin emergjensë. I bin për shkak të kompromitimit të shenjave jetësore. Dhe ne jemi të detyruar të marrim. Mbi 30 deri në 40 testime bën në klinikën emergjente, për raste të cilët janë të natyrës së rëndë. Unë besoj që me një koordinim të përbashkët, nuk po duat që të jemi të gjithë fajtor, po të paktën të ndihmojnë njëri dhe tjetrin. Prandaj spitali PES është i vetmi spitali i cili na thret me telefon, thotë doktor, nuk kam zgjidhje ma pranon rastin. Spitalet tjera dhe qendrat tjera nuk e bëjnë këtë punë.
për shkak se neve në ndimon në hapin e kapacitet. Mbi 100% në rastet me shtretër jek i kanë të buljuar. Nuk kanë vende. Pra ndaj, e di edhe doktor Bujari e përmendi, nuk kanë mundësi dhe më dhëmë, ku ti qojnë këta pacient, edhe normali që i bimë. Edhe shpesher, doktor Bujari, mund të mos ketë informatat e sakta, për shkak se bartja me shërbimet emergjente, apo keq përdorimi shërbimeve emergjente, për të ardhë në klinikën emergjente, është marja e të gjitha shërbimeve mjekësore, konsulencave mjekësore, analizeve laboratorike brenda 2 orëve. Aty është problemi. Këtu është problemi që brenda 2 orëve kompletohet rastit. Dhe shumica e qyretarve kanë gjetë një rrugë, dhe më thonë, për të marë shërbimin më të shpejtë. Unë shpresoj, dhe më thonë, që e shofë sot një seriozitet, dhe më thonë, të shërbimeve. Dhe në kohët fundit, ka filluar edhe mobilizimin nga qendrat e miqësisë familjare. Ka një informat që të pak të ne informojnë që për rastet e natyrës emergjente i sjellin. Po referimi në nivel vendit është një komponent që është rregulluar që 20 vjet. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, doktor Basri, faleminderit edhe për kontributin e tim gjithë tashmë në Kosovë se qendra e emergjencës është më e mbi ngarkuara sa i përket edhe aspektit të trajtimit të ose pranimit të rastëve. Por, lejoni të theksoj pa modesti, edhe para jush, angazhimi jon edhe politika jon për zgjerimin e kapaciteteve, pas se më mirë thëmë për fillimin e trajtimeve të rastëve COVID, me përkrahjen e qendrave kryesore të miqësive familjare, ka dhënë rezultatet e veta pozitive. Edhe kjo ka fillu ju e dini, e kemi fillu faktikisht, më thëmë ka fillu, po e kemi fillu faktikisht bashkarisht, në fillim të korrikut, edhe nga vlerësimet e ekspertëve të jashtëm, edhe nga Instituti Robert Koch, tash mbledhni të theksoj që Kosova këtu e ka arrit avantazhin për parandalimin e vdekjeve, të cilat mund të ishin në numër më të madh me mosmarrjen e shërbimeve të shpejta. Edhe për këtë arsye jemi falendërues shumë për të gjitha të tri nivelet në trajtimin e rasteve COVID. Sigurisht, institucionet e Republikës së Kosovës duhet t'japin përparësi zgjerimit të kapacitetit të emergjencës apo edhe përfundimit të emergjencës së re. Dikush tjetër, nëse ka, do të fai kohën në natyrë. Të nderuar ministre, të nderuar anëtarë të komitetit, të nderuara media, siç është paralajmëruar edhe në takimin e fundit të komitetit, pyetë edhe Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, me Asociacionin e Komunat të Kosovës UNFPA-n dhe me mbështetjen e ambasadës britanike, ka filluar një fushat të re ndërgjegjësimi për COVID-19 e njohur me motën bashkë kundër COVID-19. Kjo fushat i përbët prej dy pjesëve, pjesa e parë që ka të bëjë me rëndësi e mirëmbajtjes e masave aktuale në fuqi kundër COVID-it që janë higjiena, bartja drejt e maskës dhe rujtja distancës fizike sociale, dhe komponenta e dytë ka të bëjë me përgatitjet për vaksinim, përkatësisht me informimin e popullatës për rëndësinë e vaksinimit, për efikasitetin e vaksinave bazuar në dëshmi shkencore kuptohet, si dhe eliminimin e keqkuptimeve të ndryshme të cilat mund të dalin gjatë procesit të vaksinimit. Komponenta e dytë është e bazuar ekskluzivisht në planin shtetëror të vaksinimit kundër COVID-19, i cili është i publikuar edhe në web faqen e ministrisë dhe në cilën media dhe qytetarët kanë qasit lirë dhe aty mund të informohen për përmbajtjen e këtij plani për kategoritë prioritare, mënyrat e vaksinimit, monitorimin e procesit, deri te hetimin e efekteve potenciale anësore, si dhe detajet tjera të vaksinimit. Prandaj duke shfrytzuar edhe pranimin e media, ju bëj ftesë që nesër në orën 11 në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike të marrin pjesë në lansimin zyrtar të kësaj fushate, duke qenë pjesë e aktiviteteve përbashkëta sikur që ka qenë deri më tani. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ka shpërfuar në ju e shumë, pas në diskutatit policor nëse ka të diçka në thonë, të kush tjetër, në sugjerim, rekomandim, sporti, kultura, për përcjellë edhe për ju një mesaj prospektimit strikt për të masa dhe ndjeni që të teksaj që edhe me mbërsimin që i kemë pasë edhe me institutin edhe me bordin
edhe me stafin Ministrisë së Shëndetësisë, aktivitetet kulturore dhe sportive, barësit e këtyre aktiviteteve, po kuj se kanë qenë ndër parë të respektimit të masave anti-Covid dhe kjo është për të vlerësuar dhe për të përshëndetur. Atëherë të ndëruar antarët e komitetit, ndihemi që mund të përsëris edhe rekomandime që i kemi bashkërisht me Institutin Kontratë të Shëndetësisë Publike dhe ato që duhen nga diskutimet dhe konkluzionet e juaja. Masat në fuqi do të vazhdojmë, sot e kemi edhe reflektimin, vlerësimin javor, do të shohim nëse do të ketë nevojë të zona që, apo rrezikshmëria e komunave që hynë të kuqen, të ketë vlerësim të masave, apo të edhe të aktivitetet për të parandaluar infeksionin, bazuar gjithmonë në situatën epidemiologjike, me të njëjtat standarde edhe të shteteve evropiane, që nëse kemi rrezikshmëri të rritjes së numrit të rasteve, atëherë masat dhe do të shkojnë më rigoroze, që do të ketë edhe për kufizimi i lëvizjeve dhe aktiviteteve tjera, qofshin ato institucionale apo edhe publike dhe private. Duhet të zbatohen me përpikri vendimet e qeverisë me kontrollin rigoroz nga inspektoratet dhe policia, duke bërë mbikëqyrjen strikte të zbatimit të masave parandaluese në çdo institucion të vendit. Publik, privat, shkollor, fetar, dekt ekonomist, gastronomi, transport publik, taksi, dhe me mbikëqyrje edhe të mbrëmshme nga task forcat të ketë kufizime në të gjitha dekët ekonomist si pas masave në fuqi, sidomos aty ku ka grumbullim të pa kontroluar të njerëzve. Ajo që është kryesore duhet të vazhdojë ndalesa për të gjitha takimet që konsiderohen superspërndarëse dhe takimet të cilat janë të domosdoshme ose aktivitetet institucionale gjithmonë të jenë të dejuara dhe të organizuar si pas manualit për parandalimin nga përhapja pandemisë COVID-19. Institucionet shkollore të gjitha niveleve të funksionojnë duke përmbajtur strikt në mënyrë të domosdoshme manualit, dhe më thonë që është për parandalim të përhapjes së COVID. Dhe këto mlejnë e teksoj vëzgjerimin e kapacitetet të testuese, por me vendin në funksionim të testeve të shpejta, që kemë shpërndarë si Ministria e Shëndetësisë në numër të konsiderueshëm të qendrave kryesore të mjekësive familjare, e lëso dhe doktor Kujarin që të ndihmojnë, sidomos në testimin në nxënësve dhe personelit arsimor, që të reduktojnë aktivitetet të cilat shkojnë në klasifikimin që e bëjmë në nga bajtë e mësimit në A në ato C, për shkak të shpëndarës infekcionit nga një nxënës apo nga një arsimtar. Tash në ndihmojnë këto testet e shpejta që të identifikojnë dhe të izolojnë shpëndarjen e virusit, dhe aktivitetet shkollore të vazhdojnë në mënyrë të kënaqshme ashtu siç kemi dëshirë të gjithë. Në mënyrë të rigoroze të respektohen masat mbrojtëse, por përsëris nga të gjitha institucionet publike dhe private, që nënkupton ajo që është domosdoshme, distanca fizike, përdorimi i maskave, dezinfektimi dhe aerosol lokale, kjo për të pamundësuar përhapjen eventuale të infeksionit dhe shmangjen e përhapjes në hapësira të ndryshme. E bëj thirrje edhe los, këtu do të afusim edhe rekomandimin për qeverin, këto që tha edhe Adonisi, që të përkrahen nga papa emergjente inspektorat qendror dhe lokal, do të asqyrojmë, nuk po ta marrë të drejtën pse tash në këtë fazën e fundit nuk janë pjesë e kësaj pako, duhet ta shohim dhe ta analizojmë vendimin e qeverisë, mendoj që ka hapësirë që t'jenë, por duhet të dërgohen listat nga institucionet përkatëse, të bëhet vlerësimi dhe të jenë pjesë e mbështetjes. Mendoj që me vendimin e fundit nuk janë të parashtruar, vetëm mund të ketë mos koordinim institucional edhe aty në që është vend përgjithësi që japet shtesa, por këto do ta shohim pas këti takimi. Ajo që ka shmërëndësi, inspektorat e avukut dhe inspektorat komunal duhet pa tjetër të zbatojnë ligjin anti-Covid, pa marë parasysh ndaj kuj, individit, subjektit, edhe ato që apostrofun me të drejt, apo në mënyrën se si teksohen edhe për pjesën e fushatës se kaluar, dhe kështu të vazhdojmë se bashkë. Mos të ketë falje për recidivistët, ju kësha lutë, e keni mundësin ligjore, mbylljet e kanë pas efektin e vetë në pjesë të caktuara të vitit, dhe kjo disiplin
e ka leju zhvillimin e aktiviteteve ekonomike nga të gjitha ata dhe mbajtjen e ekonomisë gjallë. Pjesë tjera që janë profesionale, këto që ndërlidhen me kujdesin pasor shëndetësor, qoftë edhe në rastet klinike, besoj që ky koordinim do të vazhdoj edhe me shërbimin spitalor dhe me institutin, edhe në kuadrë të menaxhimit klinik, edhe të udhëzuesit të përkohshëm që kemi ne në fuqin për COVID-19, i cili është në fuqin nga 27 maj 2020, edhe nga përgjegjësimet që i ka bërë organizata botërore shëndetësisë, këtë nivel institucional, profesional dhe shkencor, e mbajmë me krenari si Institut Kombëtar Shëndetësisë Publike, shërbimi spitalor, por edhe kujdesi pasor shëndetësor. Ju falenderoj shumë për kontributin, ju lutem që të përcjellën këto mesazhe për vlerësimin ja vore të masave dhe kategorizimin dhe të njoftohen në ditën e mesme dhe një herë ju falenderoj gjithë për të